du unë. Jo më Po lena rehat asnjëherë. Po lena Ama më të paktën e të paktës me thonë, shiko, ai Ti s'më do, e di pse të them që të më do. Ai është ndryshe, nuk është si... Më vjen shumë turp ta them këtë gjë, po ti mua nuk më do. Definitivisht. Po mirë më shpirt, pas gjitha atyne gabimeve dhe tradhtive që më ke bo ti mua. Tradhtive. Jo kështu tradhti, po tradhti për njëri tjetrin, mos, duke mos më mbrojt, duke mos më nejt afër, duke mos më përkrah. A mendon se mos kisha pas dashni do kisha qëndru prapë me ty? E ke bërë. E ke bërë për interesin tënd të rrije në lojë. E ke bërë. Ti s'më ke dhënë një pikë dashurie, një pikë, që kur je kthyer, përveç se te suita, edhe pak momente në të cilën unë kam ulur rundën, ti nuk ke ardhur asnjëherë të më jepje dashurinë. Po ti kur dhe mor? Vetëm një herë, kur dhe? Çdo, në çdo moment, në çdo moment, e hapur të zgjidhja gjërat, në çdo moment. Ti nuk e meriton këtë gjë. O Lora, ti je femër që je në ajër o shpirt, ti ëndrron o zemër, ti s'e din se ku je o shpirt. Ankora. Unë e kam vlerësu këtë gjë që në jetë përditshme. Ulëm, vazhdo ulëm. Unë e kam vlerësu. Ngri të tjera, dëgjo mua, ngri të tjera se mua nuk e di çfarë më vjen të të bëj. Ti s'e ke ide se çfarë më vjen të të bëj. Edhe shyqyr që jemi këtu brenda Jozi. Edhe po të them do dalim për nja ca ditë. E kupton? Jo, s'e kuptoj. Jo, kuptoje. Se ma. Kuptoje. Kije parasysh, do dalim për... E kam kuptu që në jetë përditshme, po. Je shumë e mirë. Po këtu je në ajër o shpirt, ti shkon flet... Ej, ti shko kontra mor zemra ime. Bëj ça dua.